e filloi qyshe vogël e madje nisi me folklor që për moshën që pati ishte një detaj mjaft interesant. Bëhet fjalë për Remzie Strumcaku, e ftua në Zoom ajo tregon më shumë detaje për kontaktin e parë me pasionin që tashme ka dhe profesion. Në shtap pjesëmarrja jam e parë në festivalin Tingujt Buzibret, edhe ka qenë baba jam mbështetja ma e madhe për mu që a i ka dorë gjithë shyshon me marë pjesë në atë festival. Edhe Ilir Shaqiri ka qenë një motivus me thonë që më ka fokazonin e bukur se qysh mësë me dollë ti në skenë. Aty prej aty do me thonë këmë besu ma shumë vetim. Tani edhe normal për jurive se këmë marë pjesë shumë festivale, këmë marë qmime shumë festivali Kongës Populore. Edhe folklorike gjithashtëm, fillimet e mija kanë qenë folklorën. Cilat kanë qenë reagimet e familjarëve kur e pan vajzën e tyre në ekran. Fillim, baba jam ka qenë kameramani jam se festivalit u gjirojshin për televizioneve RTK, kështu dhe gjithmonë e këm pas veshjen këmëtare, ama nuk këm pas nëjë kritik asë njerë, bështetje gjithmonë se në atë ku veç folklor këm këndu. Edhe nuk e këm exageru se stili jam është qështu veç në normal. Babajnë e përmende, e tani është koha që ajo t'i kërkoj falje personit më të dashur nënës. Në ashta nënës, se shumë herë kom qef momentet ndryshme me qenë, edhe s'jam, e du me thonë që e dua. Ajo është, nëna është, dyqysh, u thëmë, është heroin, ajo është, te për e fuqeshme, edhe sot ka energjin e njajtë, sigur nështë ta ma shumë energji se onë, edhe ajo te për është e knoqëne me mu, dhe thët rim, te ke kry me mu, thët, une ajo qështë shumë më rënë, qështë shumë më falenur, jam mundu me ndi mu ka pak, ama thët, unë ty nuk i ma me mu kërgjë, thët, ty zoti kam të që në parajs, qështë shumë që me ndonë une që i kam ndihmu edhe i kam... Këngëtarja Strumcaku shpres se dasma është një obligimi madhë dhe se cilë artist që këndo në ahingje familjare duhet me jetë maksimume. Për shikuesit e në Zoom, ajo ndonë disa momente të sikletshme gjatë zhvillimit të tyra. Ndështë kur kam haru me i marë kostumet, edhe mu ka dosh me këndu me gjinsa, ose jam vënu normal, ka ndu mjerë isha në të shku në dosëm e pa ndu një vërshimi madhi shiot. Edhe unë njësa për më mri në dosëm, do më mri dhe anore njëm vetë natës, që gati përfundoj. Edhe për me bindë dasmorin që unë e veç kam qenë rrugës. Po bëjshë non stop video që me dëshmu, se normal është shumë e vështirë, kur këngëtari kryesor nuk është. Muzika të merë ko relativisht të madhe, por Remzia këtë gjë e ka të reguluar. Kjo në qenë ka formula që ndjej këngëtarja. Ko kam gjithë, për gjithë shka, se e menagjoj shumë mirë, edhe energji kam ndukën pak të prune, vi shumë shpesh, edhe kam mundësi tani me punu pak edhe në drejtim të profesionit, kam mundësi më marrë me gjithë shka, e menagjoj shumë mirë kohën. Për ndryshe, ajo është nën e dy fëmijëve. Remzia thotë që vajza i kanë gjarë pak më shumë se djali dhe kemi fjallën për trashëgimin e muzikës. Por pse nuk dëshiron mami Rem që vladat e saj të jenë po ashtu këngëtar? Nuk e di, nështë ta puna me shumë njerës, ka ndodhë dhe nështë ta për shamëll ka ndodhë këmë pas probleme me projekte muzikore, kur dishka më ka pëlqy shumë edhe ka morë dikush tjetër, pa djenin tem, edhe pse mu ka paracit, ka thonë e kam shqit. E jam pak jo shumë stabil njerës, edhe mendoj që nuk e kam nevojshme gjithë qysh, nëse nuk e ti se dhe jashtë vendit është bile ka shumë këngëtore dhe atje që janë, kanë probleme, këto se këtë gjithë mund janë ajo me të njëfë shumë. Ka ndodhë, jam shku në studium, ka thonë jo këtë projekt, së më në shmeknu, së më i me orkestru dhe këmë gënë adin arsyen, e këmë po që ka këndu tani dikush tjetër, një këngëtar tjetër, edhe së këmë reagus. Nuk japë energji kësaj punën. Ska qenë e shkrune për mu, nuk japë heqë rëndësi.
nejse, ajo na ka bu me dije se i ka gati disa projekte të reja që pritë t'i publikoj së shpejti. E diri atër shumë suksese për të. Unë për jep një mesaj shkrej dhe po që mirësi, dashuri, ofroni sa të mëne edhe për projekte, për sene, shola në 7 orës e 8 orë diçka. Edhe ju dua shumë, poroj të jeni krejt njerëqit energjin tem që rezonon shumë e qetë e poqës.